Ditën e nesër me Demokratët Durrësak do të votojnë emrat e kandidatëve për deputetë të përzgjedhur nga Komisioni i Vlerësimit. Në listë janë këto 27 emra nga rreth 350 që u propozuan gjatë mbledhjeve të grup seksioneve të selisë blu në qytetin bregdetar. Ardian Muka, Arjan Dedej, Arlin Boshku, Arman Teliti, Artion Bajramaj, Blerina Reqi, Dejana Burgia, Edlira Devoli, Edmond Hoxha, Eral Dervishi, Erzen Laçi, Fatbarda Kadiu, Florit Shazivari, Gazment Oketa, Igli Cara, Ivo Jorgoni, Manjola Luku, Merita Dakovelli, Mirela Shala, Nasilt Alikaj, Nëritan Golja, Oerd Bylukbashi, Pëllum Berisha, Redi Mishketa, Risel Dakalia, Sokol Kapidani dhe George Alexi. Antarët e Partisë Demokratike Durrës që do të marrin pjesë në procesin e zgjedhjeve, do të votojnë 1 deri në 5 emra me të cilët nuk janë dakord. Por nëse antari Partisë Demokratike e pëlqen listën e paraqitur, ai mund ta kalojë atë në blok pa seleksionuar asnjë kandidat. 3150 antarët e Partisë Demokratike të qytetit bregdetar do të kenë mundësi të votojnë ditën e nesërme nga ora 10 deri në 18 te Pallati i Kulturës Aleksandër Mojsiu Durrës.